Pa dyshim që ky është viti i Sali Berishës. Se jo dhe dekada e Sali Berishës. Në për studio, në Aj Saletzova, në momentin që Berisha u shpallën ngrata, vendimi i bashës për ta përjashtuar nga grupi, shumica e njerëzve, apo mendimi i masiv që sundonte ishte që tashmë Berisha do qëndroj në një cep të sallës aty, më vete, sepse kur bie nga kali stafrohen as shokët më të ngushtë. Dhe ky do të ishte fundi palavdi i Sali Berishës në parlament. Se çfarë ndodhi e pam gjithë. Dhe gjithkush që bëri këtë parashikim kishte gabuar. Dhe unë e kam pyetur drejt për drejt zotin Berisha se ç'kishte pritur ai. Dhe një nga të zgënjyerit, apo mos besuesit për atë që ndodhi ishte vetë zoti Berisha. Cili ka thënë që nuk e prisja që të ndodhte kjo që ndodhi. Dhe gjithçka që ndodhi besoj që është pasoj e një vullneti të jashtëzakonshëm të një njeriu si zoti Berisha me atë adrenalinën, energjinë e pashteshme pafund.